shumë i nderuar. Për herë të parë me vizitu kryeministri. Për një shabetin i knashë. Kjera parë është. Jemi këtu në Zllatar të Ferizajt bashkë me fermerin Shukri Salahu tek fusha e gjërë e mbjellur me pyle djeli. E përgëzova për punën dhe për rezultatin i cili shihet qysh tash, ndonë se përfundimisht do të shohim në fund të gushtit, atëherë kur kjo fush me pyle djeli do të korret dhe do të mund të ngarkohet për të shëndruar në vaj. Në vitin e kaluar i kam mbjellur 30 hektar, ndërkaq në këtë vit 53 hektar. Do të jemi gjithnjë pranë fermerëve të cilët mbjellin e korrin, të cilët i kontribuojnë prodhimit dhe rendimentit ton bujqësor. Ushqimi ynë në tryezat tona duhet të jetë nga toka jonë në të gjitha kulturat bujqësore që mund të bohen në Kosovën tonë të doshme. Faleminderit. Faleminderit shumë ministër. E vërtetë është vitin e kaluar i kom pa 30 hektar, por me rritjen e subvencionit na ka rritur vullneti për punë. Edhe janë edhe do të mira që kanë dhënë te Ministria e Kujdesjes lehtësimin e procedurës për aplikim. Vetë fermeri Shukri Salahu kishte shikuar edhe sa janë subvencionet në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe subvencioni i Ministrisë së Kujdesjes prej 454 euro për hektar është i pashembullt në rajonin tonë. Andaj ne jemi shumë të lumtur që kemi kujt të ndihmojmë e kemi për këtë punojmë, meqenëse se puna në qeveri është veç se infrastruktur për punën e vërtet që bëhet fermerëve tonë për bukën tonë, për ushqimin tonë.